të dashur, përshëndetje nga do ku po na ndiqni nëpërmjet ekranit të madh të Top Channelit. Ja kur I takohemi përsëri bashkë në këtë mbrëmje të madhe humori. E natyrisht java që lan pas ka pasur ngjarje të mëdha me një rëndësi të madhe rajonale, duhet thënë, sepse parlamenti jon vendosim që në tokën shqiptare të ngrihen dhe të ndërtohen dy varreza greke. Dhe menjëherë pas këtij vendimi ka ardhur reagimi nga pala greke, pikërisht në ditën e festës së tyre kombëtare. Ka qenë pikërisht një repart ushtarak grek I cili ka kënduar një këngë thellësisht dhe totalisht anti-shqiptare. Por, sigurisht që I menjëhershëm është edhe reagimi paleston, ose më sakt, reagimi I korrit të policave të Portokallis, të cilët do të na këndojnë tani këtu një këngë shqiptaro-greke. I ndjekim bashkë. Ditun të pyeta, tek të shikoj aty me ëndje, si I thon maruaj, ne gjune nënës tënde, fare mirë e dije, po të ngetë si fjala, bashkë me këngën tënde thash, sa të mes bëj të fala. Sa gabo të dua, sa gabo të dua, e kur s'më do, qirje sa gabo të dua, sa gabo të dua. Kaloj plot një sheku, ti mbetet e trutë, kërkon vetëm luftë, se të ikën trutë, bashkemi në NATO, bashke dhe në Evropë, I ke hypur kalit mbrap, do bjesht, do pëhem copë. Sa gabo të dua, sa gabo të dua, e kur s'më do, qire sa gabo të dua, sa gabo të dua. Qirje sa gapo. Evo! Mario, pëlqevo? Da keni, o shumë mirë mo. O pëlqevo ka nga mo? Shkelëtjerë mo, ha? Hama, urdo. Komandant, kam një ide. Ti po një përshëndetje kolegëve tanë grek? Atyre që këndua këngën? O, pa tjetër, mos je ke ide. U themun, gati të! Hip, hip,